Amr ibn Aws i banasi, ertek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ishte pagan i dhujtar. Adoronte idhuj Allah. Do guren, gurën, drurën, para mëna të shpasoj çfarë gjëra të tjera të shëmtuara mund bënd të bën te ky njeri. Dhe ertek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe dëshironte që shikonte se si është mundësia të mufut në Islam. I tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ja Amr, sa o amër, sa idhuj, sa zotra ti adhuran, ta ojë dërgurë e Allah, i kam nënt zotra, nënt i kam. Tët i kam tokë, e një i kam qilë. Allahu në Këta në tokë i kam, edhe këta i kam zotra. Tha, në regullë. Kur je në siklet dhe në të lashe, këtë e ratë të jepë, atë që është në qilë, atë <laughs> e dinte, subhanallah do të thotë shpeson të në mshirë në ati që i, më, e, i bënd të mëkat me tëtë konkurent. Para me na, tëtë konkurent ja kështë të vendusë në tokë, edhe në njët në në është kjo, po të ishin konkurent dhe i dikon të barabat ose të për afort, kuptën njëri, po i dhuj, dru, apo i barazon të kjo është edhe kjo është Shumë në në qmusë. por prapë kur ishin si kletë këta braktiste dhe këthej e të kaj. Kështë do të thotë gjithmonë me ndim se nuk më lën ai. Atëra i tha pejgamberit sa selam, "E pse pro nuk i rënon këta e nuk i kthesh vetëm aty?" Atëra tha, "Ma zë dorën." Për, për të dhënë besën për për të kthyer besën. E zgjati dorën pejgamberit sa selam për të pranuar pendimin dhe e ktheu do të e, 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 dorën i tha pejgamberi sa sa çfarë ndodhi tash? Pse s'po vazhdon? Tha e kam një kusht. Unë po futem në Islam. Po çfarë ndodh më do të kaluarat? Kam shumë, kam bëve për shumë të shumëtuar, unë kam shkel shumë. Tash duhet të di çfarë po ndodh. Pse kaç s'po ndo so sa so transparente janë sot burnoreshën. Unë po futem, po pranë marrëshën. Po çfarë i bëjmë asaj? So, unë kam idhuj, unë e kam amoralitet, unë un kam, nështë e kam pleçkit, nështë kam vrane, e, e qëfar i bëjt kaluarës? A tërë pegem mërëzëm, shikëm e qëfar lehëcije, kjo mund tjetë për shambull, uh, njerës me bagashtë të tjilë mund të thotë, unë nuk e di qëfar bëhet me ty, po më lejo që të komunikoj me Zotin një kohë, pas taj marë një përgjigje se është më dërëtë problematike, apo, kështu realisht do të ndodhë por duke u bazuar në rahmetin e Allahut që ja kishte dhënë do të thotë që dije Allahu pejgamberi ose son për ta me lehtësi i tha po ti nuk e dëgju duke bëse duke thënë se Islami shlyn lynë që ke bën të kaluar më për ka ku garanc nga mshira Allahu subhanahu wa taala në më ka që që, që mund ta sfidon më Prandaj duhet të mediton prindi për mëshirin e Allahut. Duhet të mediton fëmiu për ta kuptu se so mirë kur të përgdhel prindja, po e sa të përgdhel prindin fëmijën, fëmiu ti kujtohet, edhe prindit nga këndi ti i tij ti kujtohet Allahu subhanahu wa taala. Se kënaqësinë prindnore që të me këtë fëmijë i është mundsuar përmes rahmetit Allah, të Allahut subhanahu wa taala. Por ata përjeton kët ngrohtësi familjare ky fëmijë i është mundsuar nga rahmet i Allahut subhanahu wa Dhe kjo jap kuptim tjetër të të pastaj sa so e dënë sa so i gacim me sakrifiku për të ekshtë Më e ndinë këta fërsi. Apo, zote që e thërët vazhdimisht, nga shumë më që ke bërë, është më rëndësi të më nditash e këmshirë Allahot, nësë të në mukë thujë. Dhe. Nga bim ka më katari, në qëpë se do të tëtë në momentin kur dënë të braktis mëkatet, katët, dhe gjënë zërin djelëzor, i cili i thëtë, ka të ki, nga se bagazhi i krimeve tua dhe i mëkateve tua të pamundson kthimin. Ky është z i djallit. Ky është z shejtani. Apo duhet i themi se ti përgjigjemi nga thellësia e shpirtit dhe zemrës se e kam një z që më ka premtu një mshirë që nuk mund të asfjudej me mëkatit e botës e lërë më të mjetë. Përndaj, ka thënë Allahu Azogel, o, o bitë adimet, Në qovë se më vëni, jo një, të gjithë ju, me më kate, sa so shkuma e detit. Pa nësa so më kate, shumë, me më kate, dhe sesli me kash më kate. Por besonin mu, do të, të nuk, keni bini dhe kone, do të uafali, wala ubali. Do të edhe kjo absolutisht për mu, së problem. Edhe absolutisht kjo për mu nuk, nuk, nuk është nga rkes. Absolutisht uafali. Për nga, nga mshirë Allah të të gjithë. Në sa me mëndu për këtë mshirë, ai që e ka vështirë me arrit dikun për kamer optimizmin, për kamer mundetin, nga rahmeti Allah të të